Hello, përshëndetje, mirë se erdhe në kanalin tim. Atëherë sot është dita e dytë e aksionit. E lam videon e kaluar për gjysmë sepse duhet që ta vazhdonim një video tjetër, përndryshe videoja do të ishte super e gjatë dhe nuk do mbaronte kurrë. Sot është dita që neve do vendosim gjërat në vend të bebit tek dhoma. Do t'i ndërtojmë tarti dhe pastaj do ju tregoj edhe se ku do t'i vendosim edhe se cili është plani, se si do qëndrojnë etj etj. Gjithsesi, po ju bëj një tregim të vogël se si e kam planifikuar që të vendosen gjëra dhe pastaj do të tregoj se si do t'i vendos. Atëherë, te kjo zona këtu, duke qenë se është ngjitur me anën time të krevatit, mendova që do të vendos kredullin, pra të krevatin e vogël të Baby Bjornit, në mënyrë që ta kem sa më afër, edhe kam edhe këtu një dollap të vogël, një komodin të vogël që mund të fus gjërat, aksesorët e duhur për t'i pasur edhe gjatë natës, sepse është shumë e sikleshme të lëvizësh. Pastaj këtu kam menduar që të vendos të krevatin e madh të shtokës, në mënyrë që të kemi vend që ta vendosim bebin këtu kur duam që ta fusim në krevat të madh dhe gjithashtu të mund ta lëvizim edhe për jashtë që ta çojmë në kuzhinë ose në një ambient tjetër. Këtu pastaj mbrapa kam menduar që këtë do ta shtym diku këtu ose këtë do ta shtym këtej, do ta shikojmë pasi të vendosim të gjitha gjërat. Dhe pastaj këtu do të vendos atë dresserin, pra vendin që do të ndryshohet bebi, me komodinin që është poshtë. Gjithsesi unë mendoj që duhen ndërtuar njëherë gjërat edhe pastaj sistemohen vet, sepse shikohet edhe organikisht se si mund të duken edhe se si mund të jenë më funksionale. Kështu që pa humbur shumë kohë, do të filloj me ndërtimin. Je gati? Nese. Jo, so, se shi sa rëmuj që është. Se ka ko. Ska ko. Kërët sa më. E pesa ishte rritur bebi. Ok, mirë tani. Jo, njëm gati, do ju të regoj produkti dhe... Pra këtë kështë arë, ishtë do pikë të gotën. Me këtë do më e mund. Po, unë do e të regoj, ja, kjo është. Si shumë të shikoni, dati pak më në profil. Ky është kredulli, dhe ajo shumë pëlqeu te kredulli ishte që ishte shumë praktike për t'u mbyllur dhe për t'u hapur. Dhe nëse neve duam që t'udhtojmë brenda Shqipërisë ose nëse duam të çojmë bebin te mami im ose te mami Darti, ky ishte shumë lehtë për t'u marrë me veten. Domethënë keni nevojë të merrni një krevat ekstra për te mami ose tek mami tjetër. Kështu që Darti fillo. Shpejtu dësh manuali. Po e shohë vetëm për qepë tani. Pa, pa, A shpa njërë. Sa unë jam ekspert janë këtë mes. A, vendosit me zip. Këtë dy e kemi vendosur. Pa. Kaq. Në zot, në të besedu që është ashe thjesht. Se më sigurin bajë dhe unë këta. Se buku që është. Imagina këta të tundet me gjithë dhe vizit e bebit. Kjo është shumë e letë edhe mund të mbash shumë kohë. Mund të na e vendos një dhe të makina. Jam bukur. Oke, i bje që unë ullëm këto, ose të shtrijem. Pas ka vendet e për këmë në time, gjigante. Kënë kështu. Jo ka shumë. Se bukur. Dukat nga krevat të shkonje? Po. Ne përveç se kemi marrë krevatin, si që patë e tek videoja para prake, kemi marrë edhe këtë mobilin e vogël, që vendoset si për krevatit edhe luan një muzikë edhe gjithashtu është shumë e bukur se ka shumë ngjyra, gjë që bebet e pëlqejnë shumë, dhe ka këtë këngën e Adele, Someone Like You, do jetë kështu miti i bebes. Shumë duhet shumë e gjatë. Se di, jo mëre, se nuk vendoset ashtu. Po, ashtu vendoset. Apo jo. Ha, ja gjete zidin. Po, jo tani? Këtë vendoset, po.
Po, thjesht tani duhet ta vendosim tek. Si vendoset tani atje? Po, duhet ketë një gjë. Po, se di. Duhet ketë një gjë. Kemi një që. Ok, update, thjesht ishte një këthim. 180 gradë. Ishim duke menduar mos na mungon ndonjë një pjesë, po thjesht kjo tani lërohet dhe vendoset aty te koka bebit. Ok, tani un ndryshova mendje për pjesën e dresserit, mendoj që këtë ta shtym pak më andej dhe dresserin ta vendosim këtu që bebi të ketë këtë zonën e vet. Pra mos më duhet mua që nga aty të shkoj tek dresserit, pse kam frikë se aty do jetë pak zona e bezdisshme, se do jenë edhe rrobat, s'dua që ti bëj pis me çiçme, kak me gjëra të tilla, kështu që shtym këtë më andej dhe këtu vendosim dresserin. Do të ndaj këtë ashtë të andi. Ipa. Ta, këtu ndryshon pak. Kjo s'është për t'u marrë me vete ku do që je. Kështu që normalisht që ndryshon. Për super e bukur. Po, njëherë e mirë. Dhe ajo që më ka pëlqyer mua te këto gjërat e shtokës, dhe gjërat e shtëpisë të shtokës, kanë qenë që janë multifunksionale. Do të thënë, pasi të mbarojmë neve me këtë ndërtimin, kur bebi mos ketë nevojë më fare për t'u ndryshuar, të mund ta përdori si komodi normale, sepse i shkon edhe me krevatin e vet të shtokës. Kështu që kemi kursyer nga kjo anë. Ja, ku është edhe changeri i fundit fare, që vendoset sipër. Jemi në rregull tani. Po tani? Po tani? Kjo është? Po. Haha, unë e di se çfarë është kaçavida. Pesat bëhet çuni 3 vjeç. Është me warranty, me garanci. Okej, unë jam ajo që do studioj tani llojet e vitave. Kemi vit të gjatë, vit topolake, vit kaçurelse e tjerë. Shoku vështirë ku do të jem vita. Po. Ai, tu pati një çik. Pati një çik para punë. Qik pun. Po jo mëse ishte shumë e thjesht, ja. Unë jam me letra. Unë flas me letra. Djal. Ishte janë këto të dyja? Po, edhe ato janë për para. Dhe këto? Po, për besin. Dhe thënë, këto duken që e kanë këtë këtu. Po, edhe si për kishin një vit të vogël, kështu. Nërsa kjo e brimës duhet jetë për lartë, duhet vi për lartë, po, për brimën. Po, se vendoset ajo kaçurelsja. Hapi i parë, Dan. Ju thashë që do isha një instruktore e mirë. Tani kemi bazën sipër. Ti bëj kjo që është për realitet. Ajo e madhja, po. Po. Edhe ti ke që nga shumë e thjeshtë. Unë do të të zgjedh vidat. Vida ka çurelse. Je një ndim shumë e madhe. Faleminderit. Po agravohet situata. Jemi në një nivel tjetër vidash. Janë ca vida të çuditshme. Pjesa e duken shumë të mira me këtë gomën të sigurta. Sa si dispajngesh këtë moment e puthitës. Po thoja, ndërkohë, pa mua kjo punë nuk do bëhej. Në shumë vërtet. Unë jam ajo që sjell bulonat, heq bulonat, numëroj bulonat, kam inventar, dhe pak të bulonat asgjë do bëj. Tani agravohet situata. Pse? Shikoje. Jam gati. A je gati për këtë? Po. Okej. Okay. Tani ky është një hap super i rëndësishëm dhe unë u fascinova për faktin që kanë menduar për çdo detaj sa do të vogël. Për shembull, kanë këtë leckë këtu që vendoset tek vrima që është mbrapa të gjithë dollapit, pra është kjo këtu. Në mënyrë që ti ta ngjecësh tek muri, por që muri mos të prishet. Ne momentalisht nuk do ta bëjmë sepse është akoma herët për ta ngjecur te muri, se nuk besim se bebi do jetë aq i shkatë sa të lëvizi që në fillim. Kështu që do ta ruajmë këtë dhe ta vendosim më vonë. Jesus.
Kjo e ka fajn. Bëm një gabim. Nuk e bërë ti, nuk e bërë. Nuk e bërë, unë të thash. Unë respektova dhe që ti thash. Unë të thash që duhet e vizat. Nuk është një gabim shumë i madh. Kjo viza këtu, dhe tjetë në kraun tjetër në mënyrë që të ketë mbështetje. Dhe unë e thash këtë gjë. Si një arkitekte e famshme me Sara. Unë e thash. Okej. Sot i madh. Ta një momenti së vërtetës. A funksionoi, apo jo? Provoje. Sa që? Kjo është mes, he? Klik. Ej, ej. Bravo. Sara po bën një punë dhe punë është po ngjit ngjitset. E po perfekt, ama. Mos të dërvishtet. Që sot e tutje e di këtë kontaktoj. Për... Marangozin numër 1. Me heksagonelet e ti. A po këtë është. Ha, thoi të vërtetën, a nuk do doje ti edhe ti të ndrohesh e këtu sipër? Punë e marangoz. Jo, që të ndrohesh e këtu sipër, thash. Po, unë do ndrohesh. Sa e butë. Hello! Sot është dita e dytë e ndërtimit tonë. Në fakt e ndam në dy ditë sepse normalisht kishim edhe punë në zyrë edhe kishim edhe punë të tjera, por jam shumë e sigurt që po ta nisni në mëngjes, nga dreka ose nga mbasdita do të mbaronin të gjitha. Thjesht ne donim ta bënim me ngadalë, me shumë qef, kështu që prandaj e ndam në dy ditë. Sot është dita që ne vetëm ndërtojmë shtoken, domethënë krevatin shtoke. Për ata që më kanë pyetur që pse kam marrë dy krevate, është shumë e rëndësishme që të merrni, të paktën për mua ishte shumë e rëndësishme që të merrja edhe krevatin edhe kribin. Nuk është kribi krevat, krevati është krevat statik etj. Ndërsa kribi është për një periudhë shumë të shkurtë kohore dhe është thjesht për të qëndruar bebi më i sigurt, për ta pasur ti më të lehtë. Ajo kape shumë të lehtë, kështu që është thjesht momentale, shumë e rëndësishme sipas mendimit tim edhe të youtuberave që unë shikoj. Me shkëlqyer po shikoja një video tjetër të night time rutinit, sepse unë shikoj çfarë do lloj gjëje që ndodhen në YouTube, ndërkohë çfarë po bën? Po vibër të ti. Ndërko darti, po të presë këtu jam. Ndërko darti po merë kutin e madhe. Nuk e di si po ja del. Gjithsesi duhet ta theksoj që deri tani është një ndërtues shumë i mirë. Edhe unë jam një shkatruese shumë. Edhe unë jam një instruktore shumë e mirë. Apo jo, ta ishë këtë topin tim. Fantastik. Kam një top që bëj ushtrimet, do ju atregoj një ditë tjetër. Do ta ndërtojmë këtu tek kuzhina, sepse nuk kemi shumë vend tek dhoma dhe këtu kemi shumë hapësirë, kështu që pse jo? Është më e lehtë për të ndërtuar për Dartin. O Laki. Trambe dimi. Laki, si ndjesh që do bësh me vëllat të vogël? Laki. Nuk do të shpreh po më tani. Sa përmenda vllajën e vogël duk thye kurrizi. Hë? Të pëlqen? Si është aroma? E njëjë totalisht. Nuk është krevati im, domethënë, okay, po shtrihem. Puna jo dhe fillon tani. Ok, jep. Jam gas tani. Pa unë më sta. Kërë një video në YouTube dhe. Në duhe, si kur që më bënë. Më vejë rovë. Ne duham të aprovoj një kribin me lakin. Bolle shi ove tani. Laki approved. Kërë është hapin me i vështirë, dhe që më hapat më të vështirë i bëjnë. Që pas një bëtë dhe dhe shpaj instruksionet.
Tani mua më kanë thënë që kjo është matrac super e mirë dhe ne nuk do blejmë një matrac tjetër, do të thënë një dyshek tjetër, se ka edhe pjesën këtu që është ventilimin edhe më pëlqen shumë, kështu që do t'i vendosim këtë matrac krevatit të bebit. Tani pjesa më e bukur e kësaj është që ka rrobat edhe mund ta sjellësh edhe këtu për të fjetur bebin nëse dëshiron ose edhe mund të bësh këtë gjë që do bëjmë tani. Okej, tek dera që ka fiks. Nuk e prek fare, tani këtu të manovrojmë pak, sepse koridori jo nuk është shumë gjerë. Ok, dhe në hapsirë të vogla, si që është kjo e jona, është fix për anasht e këmami, që zakonisht kështu mbajnë krevate, dhe mund të shikosh në përmjet kësaj zonës këtu, edhe pse ne do t'i vendosim, si që patë edhe të i gvidin e para prake, një mbules të vogl që bimi mos fusi këmbë, duar, e tjerë, e tjerë. Se e bukur, shkon shumë e dhomë.